Jo, ti po ti je burr, meqense e ke me rak të statusin e burrit, kërkon falje publike. Unë ti kërkoj falje asaj. Po ti kërkoj ajo falje gjithë grave të astirit që e bëri atë, ja kërkoj unë falje. Çfarë rëndësi ka kjo? Po ka rëndësi. Po sa ka bërë Mira Kaxhani e ka bërë atë që u bën astir. Po pse unë thashë atë ka thënë Çuçilli? Po jo pra jo, ti ja ke Mira Kaxhani, nuk e tha Çuçilli. Po ajo ja tha grave të astirit, pse? Po Çuçilli e ke ti me grave të astirit. Po Çuçilli ka bën me atë.